Shikues jemi në koha përduzuar këtu në News 24, sot është dita shtunda dhe shënon 5 tetor 2024, është dita 279 e vitit, deri në përfundim të këti viti kanë betur dhe 87 ditë tjera. Ne nisim pa umbërko me shtypin e ditës, shohim fillimisht titujt kryesor të gazetës Panorama. Legalizimet, lista me pronarët e rinj në 7 qytete. Procedura, Agjencia Shtetërore e Kadastrës ka përfunduar procedurat e pajisjes me leje legalizimi për 323 familje në 7 qytetet vendit, Kamës, Vor, Dibër, Durrës, Lushnjë, Fier dhe Elbasan. Panorama boton të plot listën e atyre që përfitojnë lejet për të nisur më tej procedurën për pajisjen me certifikat pronësie. Kadastra afton ata që e gjejnë emrin në listë të tërheqin pranë zyrave rajonale përkatëse faturën e taksave që duhen paguar. Në faqen 10, gjeni listën me pronarët e rinj në 7 qytetet vendit. Në ndërkohë, kur artikulli i gazetës Panorama për ditën e sotme vjen në suplementi Panorama Plus, i cili është i bashkëngjitur me gazetën Panorama ditës së shtunë, pa asnjë kosto ekstra. E vërteta e lidhjes së Elvana Gjatës me inxhinierin e pasur, Heidi kapet matë në shoqërinë e një djali. Narrati prej 2 muajsh, Antonella dhe e motra strehohen në Dubai, kush janë artistet që do të hynë në Big Brother. Personazh, miqt i zbulojnë sekretin, Berta Celibashi, 7 zën. Këto ishin disa nga titujt kryesor të suplementit Panorama Plus, nga faqa 13 deri në faqen 20 të faqe të gazetës Panorama ditës sotme, e gjeni suplementin Panorama Plus, me lajme nga Bota Roz, në Shqipëri, dhe jo vetëm intervista lajme ekskluzive e të tjerë. Shohim titujt të tjerë, e keqja e ka një emër, skenari për paralizimin e Tiranës më 7 tetor, 5 rrugët që do blokoj Partia Demokratike. Berisha, protesta do të mbyllet me qeveri teknike, Partia Socialiste e pa kuptimt. Në faqet 2 dhe 3 gjeni materialin e plot. Nancy Van Horn, diplomati amerikane, bashkëpunim për integrimin. Ishkrye bashkiaku fsheja e pasurisë s'pa kërkon 1 vit e 5 muaj burg për tushen. Faqen 6. Libri i Velajt Mosanga, si një fenomen atipik në letërsinë shqipe, nga Monika Stafa. Dërsa hapësira opinion. A do t'i njohë Trump zgjedhjet në rast humbjeje? Shkruan Agron Loci. Doktoresh Sonila Sejdara si shkruan, të ecësh me thirrjen kujdesu për Shqipërinë. Në faqen 22. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme, e gjeni në çdo pikëshitje të gazetave në vend, bashkëngjitur me të dhe suplementin Panorama Plus. Ne do të vijmë tani me një tjetër gazetë të përditshme, me gazetën Telegraf, shohim titujt kryesor të saj. Kush ka 2 ose më shumë banesa do të paguaj taksë nga 200 deri në 400% më shumë. Kush ka një shtëpi të dytë apo të tretë, duke filluar nga janari 2026, do të paguaj taksa më të larta, si dhe tatim për grupet vulnerabël. Qeveria ka parashikuar që në vitin e ardhshëm të miratoj ligjin e ri për taksën mbi pasuritë e paluajtshme, e cila do të hynë në fuqi pas përfundimit të votimeve të 2025-s. Parashikohet që taksa për ndërtesën të variojë nga 0.1% në 0.2% të vlerës së saj, nga 0.05% që është aktualisht, pra nga 2 deri në 4 fishim. Formula e re e llogaritjes së vlerës së taksës së apartamenteve sipas sipërfaqeve, qyteteve dhe zonave ku ndodhen. Moral shqiptar, prostitucion zyrtar apo turizëm seksual, speciale nga Elmi Qazimi. Familja jonë është në krizë, ndërsa morali shqiptar në zbehje. Na rrofshin fitimet në dollar, që e shndruan vendin në qendër turistike, kur vajzat tona bëhen prostituta, tok me ato që vinë nga tër globi. Shifra prej 2100 prostitutash që kanë filluar punën në kryeqytete rrethe tregojnë paralajmërimin e bërë nga Telegraf më 3 tetor 2016 mbi lulëzimin e turizmit seksual, i cili ishte një projekt pilot i BE-s në bashkëpunim me qeverinë shqiptare. Tituj të tjerë, Shqipëria merr drejtimin e projektit të rregullimit të aseteve virtuale, samiti organizuar nga shtëpia e Bardh. Ervin Saljani, hetimi për pronësinë e Peleshit në Korçë, pse nuk mban përgjegjësi për helmet që fute kur ishte ministër që helmuan qytetarët.
Flete Enrico Tseko, pabarazia ekonomike dhe papunësia, sfidat e Ballkanit perëndimor, ku Shqipëria dominon me korrupsionin. Politika e ditës, Rama, turizmi e frymëzim për të besuar përvojave të Shqipërisë, Lubonjë, reforma në drejtësi, mutacion për eliminimin e opozitës, Meta, Burgosi e Saljanit, rrit më shumë zemratën e deputetëve. Dosja Toyota Yaris, shërbimet inteligjente po monitorojnë hetimet, disa prokurorë dhe gjyqtarë të SPAK e gjykatës posaçme merren në pyetje për hetimin numër 26, ku u arrestua ish-kreu i prokurorisë së Vlorës. Këto ishin disa prej titujve kryesor të gazetës Telegraf për ditën e sotme. Ne do të vijojmë tani me gazetën Fjala, shohim titujt kryesor të saj. Titull kryesor i gazetës Fjala: Protesta e 7 tetorit, revolta apo shëtitje në bulevard. Të hënën, opozita ka thirrur protest kombëtare duke premtuar se do të jetë si herët e tjera, nuk do të jetë si herët e tjera, si nga masiviteti ashtu dhe nga vendosmëria. Skenarët janë për një revoltë në bllokim rrugësh në disa akset të Tiranës. Kreu i PD Sali Berisha dhe ai PLS Ilir Meta nxisin qytetarët për një revoltë kundër qeverisë Rama. Suplementi Kultur, njeriu me shenjë, si u shndrua italiani Al Capone në kubanezin Tony Montana. Drejtësia e re refuzon komisionin Xhafaj, 4 institucionet të drejtësisë refuzojnë të bëhen pjesë. Titujt të tjerë nga gazeta Fjala për ditën e sotme: Kryepolici i ri emëron një oficere madhore në krye të një sektori kryesor. Vendimi i parë i Ilir Prodës. Trajtimi i emigrantëve, akuzat të rënda ndaj Frontexit. Dhe titulli i fundit, koment nga Qazim Shehu, poetika rrëfimtare në novelat e Eqerem Canajt. Këto ishin titujt kryesorë edhe nga gazeta Fjala për ditën e sotme. Ne do të vijojmë tani me një tjetër gazetë të përditshme, me gazetën Dita, shohim disa prej titujve kryesorë të saj. Urdhërdhënësi i urdhëruar, çfarë përmban përgjimi i dieshëm në SPAK për 21 janarin. Filmimet janë në regjistrimi komunikimit me radio me drejtuesve të gardës. Kreu i tyre jep urdhrin për vrasje, duke shpjeguar se ky është urdhri që ka marrë. Atë ditë urdhëronte Sali Berisha. Kryeartikull, ekskluzive nga SBA, rasti polak, analiza e Janusz Bugajskit në Dita. Pse po investohen seriozisht dhe në mënyra fatgjatë në sektorin ushtarak, strukturën e forcave të armatosura dhe blerjen e armëve. Pavarësisht se cila parti është në pushtet, Polonia është duke u kthyer në një lider rajonal. Çfarë do të ndodhte përballë Gjermanisë dhe Francës, të cilët me gjasa do të shmangnin çdo konflikt të drejtë për drejtë me Rusinë, edhe nëse Polonia sulmohet? Në faqet 2 dhe 3. Rritja qesharake, nuk pim dot një kafe, revolta e pensionistëve me indeksimin tallës 4.1%. Rreth 800.000 pensionistë kanë përfituar rritjen e përfolur prej një viti, por bëhet fjalë vetëm për shumë afare të parëndësishme që nuk përmirësojnë asgjë. Në një jetesë që bëhet për ditë më e shtrenjtë. Fatos Tarifa, Erosi dhe historia tragjike e psikoanalistit shumë pak të njohur në Shqipëri. Lexojmë edhe një titull të fundit, çfarë tregonte nëna dhe djali që pranuan se vran vajzën e shtëpisë. Historia e habitshme e mesit të viteve 50, si i dënuan 4 vet për një vrasje që nuk ndodhi. Këto ishin titujt kryesorë edhe nga gazeta Dita për ditën e sotme. Do të vijojmë tani me një tjetër gazetë të përditshme, me gazetën Sot, shohim titujt kryesorë të saj për ditën e sotme. Brenda 12 sekondash u kryen të gjitha ekzekutimet në 21 janar. Ja si u dha ultimatumi për vrasjet, Andrea Prendin e ka narraur në zyrën e Sali Berishës, pasi doli kundër urdrit. Fatos Mamutaj, që u plagos në bulevard, tregon se qytetarët u qelluan pasi kishte përfunduar protesta. Pas Sali Berishës, pak rezikon të fundot shkëllzenin dhe argitën, avokati Edmond Petraj, nxjerr informacionet forta, paralajmëron skenar të rrezikshëm në protestën e opozitës në 7 tetor. Ja kush mund të arrëzojë Edi Ramën nga pushteti. Romeo Kara paralajmëron lajmin bombastik nga SPAK për Sali Berishën, do dënohet me 20 vite burg për korrupsion dhe pastrim parash. Ja si mund të ndalohet destabilizimi i vendit dhe ajo çfarë po përgatisin deputetët e opozitës për hallet personale të ish-kryeministrit dhe bandës së tij.
Trondit e Viko Kalari, ja si do të dështoj plani Sali Berishës për të shpëtuar nga prangat e SPAK me ndimin e Edi Ramës, shumë shpejt para prokurorisë së posaçme do të paraqitet vetë kryeministri. Në PD do të ketë spastrimet bushme. Njeriu i Edi Ramës, pjesë e grupit zjarrit që vrau 4 protestuesit në 21 janar 2011, përfundon në SPAK, priten zhvillime. Do ishin disa prej titujve kryesor të gazetës sot për ditën e sotme. Ne do të vijojmë tani me një gazetë të përjavshme, me gazetën Kushtrim Brezash, shohim disa prej titujve kryesor të saj. Tepelena në luftën antifashiste nacional çlirimtare, i gjithë populli në këmbë për çlirimin nga pushtuesit nazifashist, shkruan Bashkim Qeli studiues. Liri Gero, heroina që u doqe gjallë nga nazistët, vitet tutje jutu, brigada e 24 sulmuese me partizan nga veriu e jugu i Shqipëris. Intervista e një bised me veteranin Nagji Zhupa, intervistoj Bërdyl Gosnishti. Reagim historia jonë në penën e kolonelit Lupo, si mëlqia në qafën e ujkut. Masakra në Livadhja, 80 vjetë, nga Mihal Mitro. Elbasan, brigada e 17 sulmuese, brigade betejave fitimtare, nga Gani Hida. Durrës, interes i shtuar për gazetën Kushtrim Brezash, nga Tomor Saushi. Vlorë, përkujtojnë 80 vjetori, i rënjes së heroit popullit Hysen Qino. Dhe titulli i fundit, Peza, një libër që ngre edhe më lartë lavdinë e Pezës nga profesori asociuar doktor Hasan Hoxha. Këto ishin disa prej titujve kryesor gazetës Kushtrim Brezash. Do të shkojmë tani me një tjetër gazetë periodike, gazetën Veterani, shohim titujt kryesor të saj. 239 vajza e djem të gatshëm të bëhen pjesë e forcave të armatosura. Ministri i Mbrojtjes Spiro Vëngu përgëzoi të rinë për zgjedhjet e kësaj rruge që kërkon sakrifica. 80 vjetori i çlirimit, kush ishin drejtuesit e njësive të mëdha partizane, nga Sakip Çami, in memoriam, Bashkim Hisari, Fadil Hoxha, figure shquar e historisë kombëtare. 87 vjetori i rënjes luftëtari ndërkombëtar Asim Vokshi, një shkrim nga profesori asociuar dr. Bernard Zotaj. Rishikimi historisë si domosdoshmëri, shkruan Halil Rama, përmeti i zbukuruar për 81 vjetorin e çlirimit, feston ditën e lirisë nga Muharrem Kamani. Suplementi i letrat, realizimi i ëndrës së Ymer Berbatit për Kosovën e Lirë nga Shpendi Topollaj. Qasje për një libër arkiv nga Liliana Muça. 80 vjetori, rruga e lavdishme heroike e brigadave të 3, 9 dhe 24 partizane. Dhe një titull i fundit nga General Piro Ametaj, 5 përgjigje ndaj turfullimeve të Zotit Vučić për luftë. Këto ishin disa prej titujve kryesor edhe nga gazeta e përmueshme Veterani. Do të shohim tani titujt kryesor të gazetës Panorama Sport, gazeta më e madhe sportive në vend. Silvinho, Muçi të duroi, manaj e bare nuk janë gati. Trajneri zbrat listën për ndeshjet me Çekin dhe Gjorgjin, prurja e re është Pajaziti. Hadroi vetmi nga superioria, braziliani heziton për tucin e Spartës. Në faqet 2 dhe 3 gjeni detaje nga lista e Silvinhos për dy takimet e tetorit në Nations League, ajo përballë Çekis në datë 11 tetor dhe në datë 14 përballë Gjorgjisë, të dy takimet në transfer. Në ndërkohë, kur artikulli i gazetës Panorama Sport, efekti Daja, Dinamo e gdhin në komand. Blut likuidojnë edhe Laçin me golat e Mandeles e Zabërgjës, duke kapur provizorisht kreun. Trajneri që riktheu besimin nuk fluturon. Jemi ende te 50% i asaj që dua. Java e 8, shluajtur ditën e djeshme Dinamo Laçi, cila ka përfunduar me rezultatin 2-1, ndërkohë që ditën e sotme do të luhet Partizani Bylis dhe Skënderbeu Egnatia, të dyja takimet në orën 19, të dielën Teuta Tirana dhe Vllaznia Elbasani. Ish kapiteni Hoxhallari, Tirana nuk është për Final Four.
Partizani Bylis Veselinovic, fusha problem për zgurën, vendos klubi. Tetova ja dalim, Skënderbeu pret Egnatian, Ivani kërkon zgjuarsi. Vllaznia Elbasani Arditila, marrim Kreun. Të dielën do të luhet në Elbasan Arena, Shkodranët bëjnë ndryshime në mesfush. Kurabi flamurtari ndes kategorinë e parë, Besa Provzjarri, ditën e sotme, Valbona Apollonia, Kurabi flamurtari, Pogradeci Kuksi, Lushnja për Baler Zenit. Në ndërkohë ditën e diel, Kastrioti do të luaj për Ball Vorës. Shohim dhe titujt nga bota. Plaste Reali, Bellingham, Sherme, Vinicius dhe Mbappé. Kampionët Inzaghi refuzon United, Interi beson te Tula. Mesfushori Juventus Pogba do të kthehet në janar të vitit 2025, Paul Pogba. Kuqezin dhe Milanit, Milanizien për shitjen, Fonseca mediton lëvizje. Spanjë, Zhegrova, ylli Kosovar, që do vetëm Barcelonën. Don Zhegrova po shkëlqen me Lilën, Francë, ndërko ka kërkesa nga ekipet më të mëdha europiane. Këto ishin titujt kryesor të gazetës më të madhe sportive në vend, Panorama Sport. Ne do t'i rikthehemi tani edhe njëherë titujve kryesor të gazetës Panorama. Legalizimet, lista me pronarët e rinj në 7 qytete. Procedura, Agjencia Shtetërore e Kadastrës ka përfunduar procedurat e pajisjes me leje legalizimi për 323 familje në 7 qytetet vendit: Kamës, Vorë, Dibër, Durrës, Lushnje, Fier dhe Elbasan. Panorama boton të plot listën e atyre që përfitojnë lejet për të nisur më tej procedurën për pajisjen me certifikat pronësie. Kadastra fton ata që gjejnë emrin në listë të tërheqin pranzyrave rajonale përkatëse faturën e taksave që duhen paguar. Në faqen 10 gjeni materialin e plot listën me 323 familjet. Në ndërkohë, sot ditë e shtunë, bashkë ngjitur me gazetën Panorama, suplementi Panorama Plus, me tituj nga bota roz në Shqipëri dhe jo vetëm, nga faqa 13 deri në faqen 20 saj. E vërtet e lidhje se Elvana Gjatës me inxhinierin e pasur, Heidi kapet matë në shoqërinë e një djali. Panorama Plus në arati prej 2 muaj, Antonella dhe Emotra strehohen në Dubai, kush janë artistët që do të hynë në Big Brother. Personazh mishti zbulojnë sekretin, Blerta Celibashi është shtatzën. Këto ishin titujt kryesor të suplementit Panorama Plus, gjeni dhe plot titujt të tjerë, intervista ekskluzive, lajme të ndryshme, nga bota roz në Shqipëri dhe jo vetëm. Në ndërkohë, titujt të tjerë gazetës Panorama, e keqja e ka një emër, skenari për paralizimin e Tiranës më 7 tetor. 5 rrugët që do të blokoj PD-ja. Nancy Van Horn, diplomati amerikane, bashkëpunim për integrimin. Ish kryebashkiaku fsheja e pasurisë SPAK kërkon 1 vit e 5 muaj burg për tushen. Libri i Velajt Mosanga si një fenomen atipik në letërsinë shqipe, nga Monika Stafa në faqen 12. Ndërkohë, hapësira opinion, Agron Loci shkruan, a do t'i njohë Trump zgjedhjet në rast humbje, faqen 23, dhe në faqen 22 vjen opinioni fundit nga Sonila Sejdara, si me titullin doktor, të ecësh me thirjet kujdesu për Shqipëri. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme, gjeni në çdo pikë shitje të gazetave në vend. Në ndërkohë, ne do të shohim tani edhe titujt kryesor nga webet kryesore në Shqipëri. E nisim me balkanweb.com, titujt kryesor derim tani. Zjarë në një azil në Tiran, mbi 10 persona të lënduar, lajm ekskluziv, gjeni fotot në brëndësi. Partia Demokratike duhet merret me veten dhe popullin. Ali Bali, ndërkombëtarët do ta mbështesin opozitën nëse, e titullin, lajmin e plotë gjenin në brëndësi,
duke klikuar titullin. Opozita në Aksion për Vendin dhe Demokracinë, Vangeli Nokës, shansi i vetëm që të fitoni zgjedhjet dhe e gjeni të plot në Balkan Web nga emisioni Log, ditën e djeshme me Endri Xhafon. Revolucioni nisi me buton, Vangeli në emisionin Log. Opozita është radikalizuar disa herë dhe është mundur. Partia Demokratike po blindon një dhe shkrimin e gjeni të plot në Brëndësi. Shohim tani edhe titujt kryesor nga gazeta Panorama për ditën e sotme. Panorama.com.al, Panorama online. Pra, parashikimi i horoskopit 5 tetor, ja çfarë kanë rezervuar yjet për ju sot, për gjithë ata që janë të apasionuar pas horoskopit. Pamje të rënda, krim horror në Stamboll, i riu vret dy vajza, më pas i jep fund jetës. Autori kishte pasur lidhje dashurie me 19 vjeçaret. Çfarë fshihet pas ngjarjes? Përmbytjet në Vlorë, Ministria e Mbrojtjes u evakuan 55 persona. Në 3 orë u regjistruan në rreth 180 mm rreshje shiu. Shohim tani Panorama Sport. Video në ndecja del në krye. Dinamo mund Laçin dhe merr kryesimin e superiores. Nuk kemi diskutuar me Brojën, kontaktuam Baren. Silvinjo shpjegon listën. Zeka e Spahiu mund të kthehen për Europianin me Serbin, mendoj se dhe të plotë gjeni në Brëndësi, duke klikuar titullin. Zbardhet lista Kuqezir, i kthehen Muçi, Ajeti dhe Daku, si është fantazisti Pajaziti, lojtari i Shpresave të Kombëtares U21. Silvinjo humb shërbimet e sulmuesit. Ekskluzive dënimi pas derbit, reagon Refik Halili, një njollë që nuk e meritoi, duan të më ulin. Shohim dhe titujt kryesor nga Radio Televizioni Kosovës, zhvillimet në gjysmën tjetër të kombit shqiptar, në shtetin e dytë shqiptar në Europë. Kurti kërkon dorëzimin e Radoj Qiqit për rikthim në dialog. Lajçak për sulmuesin e Banjskës, përgjegjësit duhen ndëshkuar. Së paku 20 viktimat konfirmuara nga vërshimet në Bosnjë dhe Hercegovinë. Osmani pas përmbytjeve në Bosnjë që ndrojmë krajush. Nërse një titull i fundit, Foda publikon listën e dardanëve për sfidën me Lituaninë dhe Qiprën. Shohim dhe Radio Europa e Lirë, përmbytjet në jug të Bosnjës, katastrofë që nuk mbahet mend. Të paktën 19 të vdekur dhe shumë të zhdukur nga përmbytjet në Bosnjë. Rreth 30 familje detyrohen të evakuohen si pasojë e përmbytjeve në Shqipëri. Ushtria amerikane godet saqet e Huthit në Jemen. Zelenski viziton trupat ukrainase në kufi me rajonin rus. Lajçak prioritet në rajon normalizimi marrëdhënieve Kosovë-Serbi dhe kushtetuta e Bosnjës. Këto ishin titujt kryesor edhe nga Radio Europa e Lirë. Disa prej tyre keni një titull interesant, kush është Hashem Safjedin, udhëheqës i lartë i Hezbollahut pas vrasjes Nasrallahut. VMRO DPMNE e shfaqet edhe në Serbi, partia e Mickovskit që qeveris vendin në Maqedoninë e Veriut bashkë me koalicionin Vlen. Shohim tani dhe titujt të tjerë. Shohim titujt kryesor nga CNN-i. Nuk ka garanci se Izraeli s'do të sulmoj bazat nukleare të Iranit. Pra Izraeli nuk garanton se nuk do të sulmoj bazat bërthamore të Iranit. Një frymë e re e veteranëve të republikanëve, kritikash dhe paralajmërimesh mbi fuqinë politike të Trumpit dhe testimin e saj.
Betejë në terren e Trumpit dhe Harris në fazën përfundimtare të saj para zgjedhjeve. Pra, tashmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka nisur vala e fundit e fushatës në zgjedhjet në SBA. Harris gjithashtu takon komunitetin arab dhe musliman amerikan dhe liderët e tyre, teksa situata në lindjen e mesme ka prevaluar. Mirë, këto ishin titujt kryesore edhe nga CNN-i, do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare.